Sonte, Jeta në Kosovë do të diskutoj për testin e maturës 2015. Si ka shkuar ky test dhe cilat janë të gjeturat kryesore? Nga informatat ne që i kemi pasur nga tereni, nga dhënat që i kemi nga tereni, ne e kemi vlerësuar të suksesshëm mbarvajtjen e këtij procesi të maturës. Të gjeturat e para janë se disa administrues, nuk e kanë kryer punën e vet ashtu siç është e paraparë me udhëzimin, njëkohësisht me qarkullën që ne kemi këtu, edhe me legjislacionin fuqishëm. A ka dallime nga testi vitit të kaluar? A ka pasur kopime si vjet dhe ku ishin problemet kryesore? E kam përshtypjen se si vjet administrimi është më i mirë se sa vitet e kaluara. Ka pas më pak komente rreth administrimit, edhe është një përshtypje e përgjithshme që administrimi ka arrit një cilësi. Mirë po, në anën tjetër janë edhe këto rastet e rrjedhjes së pyetjeve nga vend testimet. Pra, shihet që ka nevojë ende të bëhen përmirësime në administrim. Testi maturës po deformohet vazhdimisht ditën e administrimit të testit. Deri ditën e administrimit të testit, edhe Ministria, edhe Komisioni Qendror Shtetëror i Maturës maksimalisht po e bëjnë punën mirë. Ende nuk ka ndodhur asnjëherë që testi të dalë para se të fillojë administrimi. Domethënë gjithmonë problemet po janë me administrimin. Fakt që është dokumentuar, kemi pa gjithë që kanë rrjetë pyetjet në rrjetet sociale, atëherë mendoj se është pak i ngutshëm ky deklarimi që testi është i suksesshëm. Ju si e vlerësoni? Pra, unë e vlerësoj si një diçka në cilin duhet me punu shumë. Çfarë synohet të arrihet me testin e maturës? Konstatimi i të gjithë njësive akademike është se ata të cilët vinë me rezultate caktuara, jo pa tjetër këto rezultate janë të besueshme dhe janë tregues i suksesit të tyre në të ardhmen. Jeta në Kosovë transmetohet çdo të njëjtë në ora 20:20 dhe repriza të premte në mesditë.